punë të ndryshme këtu. Hajde kush ka me pre naj gja me ba naj gja. Hajde brenda standardeve të Komitetit Evropian këte. Hajde hapim tunele këtu, shpojmë tunele. Pak më të vegjël se tuneli Kalimashit këte. A, pse ma të vegjël ere, ma të mëdhe ere? Po ka që i kemi makineri të vogla i kemi. Hajde bashkojmë Tiranën me Elbasanin për çerek ore me matrapik këtu. Hajde bajmë ura këte, bajmë autostrada këte. Hajde bajmë rrugi, bajmë gjitha, bajmë fmi, qa doni bajmë. Hajde shtrojmë sheshin Skënderbe për 3 orë këtu jo. Hajde, hajde bajmë autostrada këte. Hajde rritim rrogat e buxhetarëve këte jo. Hajde, rritim pensionet këte jo, hajde. Qa thue belek, qa thue belek, më rrej kaq fort e babë se na fusin mrena. Po, se anë këta se popull është, po ha, anë këta, po ha. Popull, popull e babë, ma. Hajde bajmë në i gjatë e kërkne. Hajde, hajde ndërtojmë. Hajde bajmë të duamë këte. Hajde vejmë gjoba nga 100 dhe 100 milion arka shtetit o bobosh. A bosh arka shtetit vejmë gjoba nga 100 dhe 100 milion. Ka për babë se do me në marrë punë kë përzekne, a veni jonë, kë hec babë. Po ti çdo këtu? I ka ndeja se këtu do thrasëm neve, s'na dëgjon tja, i ka ndeja, i ka. Si është një mos me foltu, dokumentacioni i policia tatimore. Ta keni licencën, dokumentacionin, gjitha, xhiro vjetore, xhiro mujore, xhiro javore, xhiro ditore, të nësha keni policia tatimore, ose na i lek në ndore fuati shtu. Të i të deri të ej. Kanë erdhur ushtar tuaj dhe ushtari pa njojtur e kërkoj në punë, mos kem njeriu, ej. Po, o që këtu, o që, i ka ndeja, i ka ndeja, o që këtu, këtu për shqiptar, ju tuaj ta nde. Një dhe babë se a policë qyq. Qarë polica? Ky është grek, ej. Jërëpt! Po mos kem njeri kanë mbetur grekët pa punë, edhe ka ardhur të kërkojë punë këtu. Ja, foli njëherë të lutem se s'beson ky, fol njëherë. Se ti dokumentacionin, po të them policia tatimore ta në dokumentacion që keni licencën, dokumentacion sigurime shoqënore, sigurime, numrin e niptit, numrin e kamës, numrin siguracion makine të nësha keni policia tatimore ose na i lek në ndore fuati shtu. Te thash që është grek? Kuptove ndonjë gjë? Ego, nok seris puli elenika. Ky la fos më shumë. E o foli ti se për të mirën tonë ka foli. Vre e mirë bab, vre e mirë bab. A polic tatimore qyq, na more qaf. Mo fol ma se na fute ke biznesi madh ne për bukën e gojës e qyq. Nani motër. Nani motër, kush është shefi për ju dyve? Kush është shefi? Shefi, ai a shefi, ai ban gjitha. Ti je shefi? Unë jam përgjegjës. A ti je shefi? Po. Jërëpt. Urgjent mu që shtash sigurimet shoqënore që ke tëna. Që sigurime shoqërore? Sigurime shoqënore. Po sigurime unë shoqërinë e kam të siguruar, perth unë për shoqërinë. Po unë paguaj gjithmonë, sepse ky, e dëgjon ky e ka maman të smurë edhe paguan ilaçe, prandaj. Unë jam një motë shajtun bo. Jo, Ai të më lutë, jam lutë më Po çfarë ke bre që bën kështu? Ue më luti mesh më nane motër. Ue zoti, shajtu thënë më zoti. A me nane motër çka ke bab? Ça ke me këto dy? Nane motër, po ta themi dhe herë më lutit mesh. Policia tatimore është tash kartë, po them, fuati ose në lek në dorë. Stop! Shesi! Ti zotni këtu dëshi. Po çfarë ka bre Zotni, po ta them edhe herë zotni. Zotni, dokumentacionin, licencën ti tjetri. Licencë, qa licencë do t'je, bab, licencë e kësaje? Kjo s'ka licencë, këte e blen dyqane, merë, Ashtu s'ke sigurime? Shumë bukur. Po jo bre kemi sigurime, çan më thot, po thash atë kam siguruar shoqërinë, unë çan më thua ti? Ke siguruar shoqërinë? Dakord, numrin e niptit zotni, numrin e niptit, urgjent shtash. Po pse më kërkon numrin e nipit ky, a foli njëherë? Digja unë thuje bab sa nipa ke aty hec ma, ta Po unë tash për veten time kam 4 nipa të tëri kam punësuar në Greqi. Nane motër. Njëri është mastor dhe fëllorinë. Nane Një motër. tjetri kullot të dhinë dhitë të kostur, një tjetër është me priftërin të dasinë, një tjetër shet byrek të korçë, ja kaq kam unë, s'kam ndonjë. Jërë, nane motër, jetë më lutë meshme, jetë më lutë meshme, jetë më lutë meshme, zoti, jetë më lutë meshme, zoti, jetë më lutë meshme, jetë më lutë meshme. Ti zotni nuk ke licencë për këtë çuni, kush o ky? Kush o ky po të më zotni? Ky a kushurini im i parë. Kushurini jot? Po, nuk e kemi kështu me licencë, ja ka marrë njanit borxh. Kushurin me zor. Ti zotni zhob nuk ke siguracion. Si zhob ke siguracion? Zhob, zhob, se se, a seri, zhob, jo, mos e prek, mos e prek, mos e prek tatimoni, mos e prek tatimoni, nane motër, ç'të bëj nane motër. Më haj, më baj kështu sikur po po. Po me motrat ky bre se më lojti gament. Prite ba, prite ba. A ke ndonjë gjë ti? A ke ndonjë gjë? Kam ndonjë gjë. Sqarohu çike ba, ti ime. Jeta ti mori me, ne që punë kemi me këtë punë, ne jemi fukare ba, ne kemi dalë me kap nej punë për hallin tonë, Po, pra, ti na vetë jo, që licencë thua ba. Jërëft, fukaraje ti? Po. Nani motër 100 milion lekë gjobë. Po jo, ba, motrën e kam martu me nanën, kam vetëm shpiun që... Gjene qafë që mu më e vete. Po e bani kështu e babë, gjithë i veni... Po t'jep, po t'jep 100 milion, o budalla, merri o ku t'jep. Zotëri, zotëri, maje gojën. Unë vetë zotëri kam një dyqan në Shkodër në urë të Bashallekut. O që me lojti ka mente se kuptoj i që këta unë. Zotëri, unë kur shkoj atje si tatimor, futem dyqan të vetit. Shkoj, futem rejna, e shohi grunë që janë banak, e sheh se 10.000 lekë, se në tatimor, më kupton, në ndërveti, e fus ka ana tjetër. Edhe them mirupafshim, me qenë në rregull me shtetin, më kupton? Kështu që gjobën kam e e majt shoku jot. Jo, qafsh nane, e më baj boalluqe, më baj boalluqe. Sa na dhe, sa na dhe. 100 milion. Po merri o kur të Marr, babë, e Biznes i madh, jeni biznes Po i madh. merri o kur të Si thotë 100 biznes i milion. madh, e bab, ku biznes i madh? Dere më mos ta fos shumë se për të mirën tonë ka. Oj, ku të vem t'i marrim këta? A e sheh atë rrugën që atje? Po. Atje ke të tam, shko merresh atje. Po me No, mama. no. Qa do marrësh e pelek, a gjober, a gjober. Jam. Ja ka shishe në A kjo. ke hang në herë gjober, baba, po s'ke hang në Po herë ku na gjober. gatuante mamaja gjobën neve, a? Ne vetëm tron, fasule, ato kishim ne. Na ne motër ti që e ke i maru, Po, shefo. Pas ke skaduar ti. O shefo, më ja vere ati, qafsh nanën, anksh buk në amël, o mret, o yll, o për zotin e madh, qafsha nanën nuk kam pa polic ma të bukur se ty, se je dhe shkodranë, bab. Ma Je bani dhe- shefin, ma ke- bani shefin. Qafsha Di me nanën. hongi, di me hongi zemrën shumë mirë. Anksh buk në amël, ikja, E dina, baba. e dina shprehen me keni fije shkodran, që i shko atje, se atje ke të tam. Një gjë. Një gjë, një gjë, Një gjë me një gjë, dalë, një gjë, një gjë, bab, një gjë. O, jemi. Një gjë. Hiqja atë gjobën, qafsh nanën. Gjobën? Baj për mretin, moja verën atje, a beleka, janë nga devolli, s'ban. Më lini një ide. Shikoj, në Shkodër, në urë të Bashallekut, që aty në krah djath, kam një bar kafe Fuatit, është kafja jeme, më kupton? E pa që Kam është dhe neve, punë, pa. kam dhe punë të vogla si i kam lënë pa mbaruar, më kupton aty me punu kështu me matrapik, me tatapik. Që Ato vini thotë me e ba. bab, ti vi baba, ti baj gjithë tak fak aty qarë. Ja, u hëngsha zemrin, vetë, do me thënë gropën e kam, hop, vesh tre kate kanë met me u. Ti bajm, Hajde, prite babi e. hajde të keshen, hajde, ta Qysh hëngsha tre zemrin kate tak Fuati. fak e, qa u bam ne? Tak fak, ban fak, ose Betonjerë u bom ne? Çka? Ku? Një bab. Ku do vemi neve? a? Në satame do vemi me, në hape Atje, puni me, shiko, në e hape kesh atje. pun. Ku i atje? Do vem, do vem Shkodër e qysh ti bajm vile këti. O, në në moj do marr një rrugë A, moj që do marrësh ti nana ime E po do me marre mali shumë moj nana ime A që ka për Gjë marrë malli për nanën. Gjë E po nani e motër ke me e marrë që atë rrugë moj nanën e tane atje. Hajde para atje. po çkaj me Para motrën, shpejt para po them. po Shpejt çkaj para me me ngrej tre motrën. kote. Hajde shpejt para. Tre kote. Se ti mori, se ti mori.